إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندريم الله جل جلاله me falënderimet më të sinqerta dhe me falënderimet më të plota ashtu siç meriton madhështia e tij të falënderohet. O Zot, ju në ty të lutemi, mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty, mos i dëno ato zemra të cilat kanë frikë ose kanë dashuri për ty. O Zot, të lutemi mos i dëno ato gjuhë që tregojmë për madhështinë tënde dhe ato sy që lutojnë nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. O Zot im, furnizimi im është i pakët, kam frikë se s'më del. A për tetë qaj, apo për rrugën e gjatë që kanë ngelur. A mos dëno, o Zot, që ta dënosh zemrën e besimtarit e në atë zemrë është dashuria për ty dhe dashuria për profetin tënd. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër që me drejt meriton adhurimin përveç Allahu Xhelle Xhelalu, i vetëm edhe i pashoq, i vetëm në krijimin e ti, i vetëm veprat e ti, i vetëm në adhurimin e ti, i vetëm në emrat e cilësit e ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, sikur se dëshmojmë se i dashurin Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhalla shanuhu. Allahu xhalla xhelalu, i cili e krijoi njeriu, e din më së miri natyrën e tij. Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A nuk e din më së miri ai që krijoi? E padyshim ai është i informuar për gjithçka, madje di edhe detajet e gjithë secilit prej nesh. Dhe duke ditur që ne për nga natyra jemi gabimtar dhe shpejt harrojmë, sot e japim besën edhe pastaj dëpsohet fuqia e besës në zemra tona. Sot i themi Allahu Xheleshanu dhe i premtojmë që do jemi njerëz tjere, pastaj neve për sëri kthehemi në gabim ose në mëkat. Allahu Xhelle Xhelaluhu na kujtoj neve edhe na e tregoj qartë azin Kuranin famlart se dyert edhe rrugët e mirësis janë të shumta, në mënyrë që neve kemi mundësi me mëshirën e madhe të Allahu Xheleshanu të rikuperojmë vetë vetë tona, shpirtin ton, edhe të përmisojmë veprat, ato probleme që kemi neve në veprat tona. Wa ma te faalu min khajrin, fe inna Allahe bihi alim, e aji cili e bën diçka të mirë, sa do e madhe ose e vogël qofta jo, mos mendo se mba se nuk e din njerëzit, ose nuk e shef kush, dije se Allahu Xheleshanu e din më së miri edhe e ka regjistruar dhe e ka vlerësuar ato të mirë e cila bëhet e sinqert vetëm për hatër të Allahu Xheleshanu. Men amila salihan feli nefsi, a i cili vepron mirë dhe punon mirë, leta di se e ka vetëm se për vetën e ti. Më e pakta e të mirës, si që kemi përmendur edhe në hutbet kaluara, është që njeriu, edhe nëse nuk i bën dobi të tjerëve, pra më e pak të fare të mirës është që i bën dobive të vetës ti. Tek Imam Buhariu edhe Muslimi, profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qof me të, na thot neve për një realitet madh me cilin gjithë se cili prej nesh do të përballet. Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjuman. Gjithë se cili prej jush një ditë do të qëndrojë përpara Allahu xhelleshanuhu, është dita në cilën neve do t'japim llogari, do të pyetemi për gjithçka që veprojmë këtë jetë.
E nuk do të ketë përkthyes edhe as ndërmjetës midis ti dhe midis Allahut xhaleshanuhu, por se komunikimi do të jetë i drejtë për drejti me Allahun xhelle xhelaluhu. E njeriu në atë moment që vihet në sikletë edhe në pozitë shumë të madhe, sepse qëndron përpara drejtësisë hyjnore, përpara të plot fuqishmit Allahut xhaleshanuhu dhe din që mbase veprat i çalojnë ose nuk i ka aty ku duhet, do të shikoj majtas edhe djathas, do të hedhë vështrimin. Shikon veprat e tij mbase i duken të pakta, shikon nga krahu tjetër xhenemin që pret me padurim, edhe mund të jetë edhe vend përfundimi i tij i fundit, Zoti na ruaj. E thot profeti alayhi salatu wassalam, thot e vetmja gjë që mund t'i bëj dobi njeriu në atë ditë janë vetëm se veprat e mira që i ka bërë sinqerta për Allahun. Prandaj askush prej jush thot mos neglizhoj asnjë vepër të mirë, sado e vogël qoftë ajo. Qoftë edhe një gjysmë kokë rruhur me arabie ta japësh sadaka për hir të Allahut xhaleshanuhu. Pra besimtari duke ditë ashpërsinë edhe vështirësinë e ditës madhe, ditës gjykimit, duke ditë se feja jonë në nëzit ne që të veprojmë mirë edhe të përgatitemi për atë ditë edhe në ndalon reptësisht nga e keqa, mundohet që të anohë gjithmon të ke mira dhe të bëhet pjeset mirës me ajsa mundet, me ajsa mundet, pra me ajsa i ka dhënë mundësi Allahu Gjelleshanuhu. Kur Allahu Gjellegjelalu kërkoj prej nesh që t'jemi të mirë, kërkoj prej nesh që të bëhemi pjeset mirës dhe të largohemi nga e keqa, në ditë natën tonë pra 24 orë, e bëri të letë të mirën, e bëri ato të arritshme, nuk e bëri pra diçka që njerëzit e shofin nga largë dhe nuk mund ta veprojnë dot. Për këtë shkak, edhe rrugët e mirësisë i bëri të shumta. Nëse nuk mundesh në një shteg mirësie që ti të kontribosh, edhe të bësh pjesë e saj, atëherë ke shtegun tjetër. Atëherë ke rrugën tjetër, atëherë ke rrugën tjetër. Kapu pas një rrugë ose pas disa rrugëve se rrugët janë shumë. E nëse do ta gjesh veten ditën e gjykimit që nuk ke ndjekur asnjë nga rrugët e mirësisë, e veprave të mira, edhe ti je dalluar pranë këto vepra, atëherë kjo është fatkeqësia dhe kjo është humbja më e madhe. Në ditë vërtet ne e dim të gjithë pothuajse se si profeti alayhi salatu wassalam i tregon shokëve të tij, bashkosëve të tij se xheneti ka jo një derë, po ka shumë dyer. Është dera e agjërimit, është dera e namazit, është dera e respektit ndaj prindve, janë dyert me radhë, pra dera e pendimit janë dyert me radhë që të gjitha. E njeriu mundet pra që të futet nga dera për cilën është dalluar nga ajo vepër e mirë. Ndërkohë që Ebu Bekri radiallahu anhu pyet, Zoti qoftë i kënaqur me të, ja Resul Allah, o i dërguari i Allahut, a do të ketë ndonjë që do të hyjë në xhenet nga të gjitha dyert? Pra që është dalluar të gjithë veprat e mira, a më zvallë është e mundur që njeriu të bëhet kontribues të gjithë mirat, apo nuk është e mundur, pra mira është e vështirë? I thot profeti alayhi salatu wassalam, po Ebu Bekër thot, dhe unë thot shpresoj se ti do të jesh prej tyre, pra që do të hysh në xhenet nga të gjithë dyert e mirësisë ose nga të gjithë dyert e veprave të mira. Në hadith vërtet gjithashtu profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit tim qoftë me të, tregon për një person i cili hoqi një pengesë nga rruga, e bëri jetën për Allahun xhelleshanuhu. Nuk kishte aty njeri rreth e përqark mbase që ta shifte dhe t'ia vlerësonte të mirën. Nuk kishte aty dikush mbase që t'i thotë bravo se çe ke njëri shumë korrekt dhe shumë i sjellshëm edhe pas ke kulturë të madhe. Por sa ashtu siç ishte ai, thot wallahi, thot pasha Allahun i cili e shikon edhe e vështron çdo moment, unë këtë penges do t'a heq nga rruga që mos pengohet asnjë prej njerëzve ose asnjë prej besimtarve, si thuhet në hadith, deri sa mos pengohet asnjë musliman edhe asnjë besimtar mos mundohet për kësaj pengese. E Allahu xhelle xhelaluhu, si thot profeti paqja e Zotit qoftë me të, feshekher Allahu lehu faghafara lehu fadkhalahu aljanna. Allahu e falenderoj, pra ja njofti mirësin këti personi. Një vepër e vogël, heq një pislik ose heq një mundim nga rruga, ose heq një të keqe, pra që mund t'i mundoj njerëzit gjatë kalimit, e Allahu xhelleshanu ja vlerësoj atë.
edhe ja shpërbleu me shumë fish deri sa e fali edhe e futi në xhenet. Shembujt janë plot në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Është edhe hadithi me qenin, me kafshën që ishte e etur, e dikush pra prej njerëzve që kishte edhe një të kaluar me jo të mirë, i jep për të pi, edhe thot për Zotin, thot siç më ka marrë etja, mu thot, e ka marrë etja edhe këtë krijesë të Allahut xhaleshanu dhe zbret prap në pus, e mbush atë pra, atë mestën e tij që t'i japi qenit ujë që të shuhet etja e kësaj kafshe me mëshirë edhe me zemërgjërsi, me bujari nga shpirti. E Allahu xhaleshanu ja vlersoi, ja fali të kalumen edhe bëri gjithashtu prej banorëve të xhenetit. E ka pra shumë edhe shumë hadithe që tregojnë se e mira nuk duhet neglizhohet, sado e vogël të duket ajo në sytë tuaj. Sepse Allahu xhalle xhelalu, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, nëse dikush thot i jep thot nga një pasuri e mirë, nga një pasuri halal, qoftë edhe diçka të vogël, pra që ti e qut vogël, Allahu xhaleshanu e pranon atë me dorën e tij djath, thot profeti alayhi salatu wassalam, me tregu pra se sa e vlerësuar është sadakaja tek Allahu xhaleshanu, dhe rrit edhe zhvillon atë derisa njeriu nga një grimcë e vogël ta gjej si mali i Uhudit, pra në ditën e gjykimit, edhe të gëzohet për atë vepër që ka bërë. Shiko se sa e madhe është mëshira e Allahu xhaleshanu për vepra që neve na duken monotone, për vepra që neve na duken pra të thjeshta dhe na duken mbase, nga një herë ja humbim edhe shpirtin, ja humbim edhe përjetimin, ja humbim edhe dobin ose përfitimin shpirtëror këtyre veprave, siç është abdesi, ose siç është namazi, ose siç është edhe falja e xhumas, që sot kemi ardhur me fal xhuman. Profeti alayhi salatu selam në hadith të vërtet thotë: kush lahet edhe pastrohet edhe merr avdes me kujdes në shpinën e tij dhe niset me qetësi për në xhami, atëherë thot ulet afër, thot shkon herët edhe ulet afër që dëgjoj këshillën e imamit. Pra shkon në kohë edhe dëgjon imamin me vëmendje kur flet edhe tregon vazën ose hutben e xhumas. Këti thot i falen thot mëkatet e ditës javës plus edhe 3 ditë tjera. Imagjino 10 ditë me një vepër që është pra xhumaja, kur e merë me konsideratë dhe me kujdes. Qëfar bërë? A u lodhe shumë që more avdes? A u lodhe shumë që erdhe për në xhami? A u lodhe shumë që dëgjove një këshill dobish me fjallën e Allahut dhe fjallën e profetit alayhi salatu wassalam? Kujdes se mos shtrihesh për tokë dhe mos lodhe shumë. Po nuk ka asnjë lloj lodhje, nuk ka asnjë lloj mundi fizik, madje knajsia, të cilën e merë njeriu në tila vende, pra si që është xhamia e Allahu xhaleshanu qënë këtë jetë, është shumë e madhe se sa ajo aji mundi ose ajo lodhje fizike që mund t'i shkaktoj. Me gjithat e përveç kësaj, Allahu xhaleshanu falë 10 ditë më katët e 10 ditëve vetëm e këtë vepër, për të regu mëshirën e Allahu xhaleshanu. Zoti është i mëshirshëm me krijesat edhe me njerëzit e tij edhe me besimtarët. Allahu xhaleshanu don që njerëzit i mëshirojë. A ka kush të bëjë një vepër të mirë që të vlerësohet shumë tek Allahu xhelle xhelaluhu? 5 namazet, thot profeti alayhi salatu wassalam, 5 namazet që i fal njeriu në ditë natën e tij. Gjithashtu nga xhumaja në xhuma, gjithashtu nga Ramazani në Ramazan, pra agjërimi i Ramazanit deri në Ramazanin tjetër. Të gjitha këto i falin, çfarë kam midis tyre pra? Të gjitha këto i falin, çfarë kam midis tyre? Madje ka dietar të Islamit të cilët thonë se këto mund të falin edhe mëkatet e mëdhaja, mund t'i falin edhe mëkatet e mëdhaja, të cilat kanë nevojë për tobe shumë të fortë edhe tobe shumë të sinqertë. Shikoni se sa i mëshirshëm është Zoti ynë, është Allahu xhelle xhelaluhu. Prandaj edhe na sqaron kaq bukur në tekstet hyjnore të Kuranit famlar, gjithashtu edhe tek hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Madje edhe më tej akoma që të kuptoni se sa është mirësia e Islamit dhe neve të nxitemi për vepra të mira dhe të jemi dobishëm kudo që të jemi. Jemi në Tiranë, jemi afër në lagjën tonë, apo jemi diku tjetër kur nuk na njeh askush, apo jemi diku tjetër pra ku neve jemi të huaj totalisht dhe nuk kemi as mbështetje, sidoqoftë për derisa je musliman, ti duhet të jesh i dobishëm. Thot profeti alayhi salatu wassalam tek hadithi i Xhabirit tek Imam Buhariu edhe Muslimi, thot kullu ma'rufin sadaka, çdo vepër e mirë që i bën dikujt, çdo mirësi që i fal dikujt,
ajo quhet lëmosh, pra quhet i saj sikur me bëj sadaka për hir të Allahut xhelle xhelaluhu. Thot profeti alayhi salatu wassalam, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Gjithashtu thot pra në hadith vërtet edhe të sakt, kufso thot asnjë gjë nga mirësia derisa thot edhe vllain tën ta takosh me buzëqeshje, kur e takon edhe kjo është mirësi e madhe, pra dhe quhet vepër e vlerësuar tek Allahu xhelleshanuhu. Tek hadithi Imam Muslimit nga Ebu Hurejre, i cili transmeton se ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, aty tregoj se çfarë i fshin gjunahet dhe i ngren gradët tek Allahu xhelleshanuhu. Thon po i dërguari Allahut, thot isbaghul wudu'i 'inda al-makari, që të marrësh avdes në momentet kur është moti i ftohtë, pra është koha e ftohtë. Është ftohtë edhe njeriu mbas e stepet pak që të marrë avdes se mudët nuk ka ujë të ngrohtë. Në momentin që e merr avdesin me përkushtim, edhe me sinqeritet, edhe me këmbgulje, edhe me dëshirë për Allahun xhelleshanuhu në këto momente. Gjithashtu thot që të presësh nga namazi në namaz. Do me thënë ta falësh namazin xhami dhe të rrish në xhami deri sa të vi namazi tjetër. Gjithashtu thot që t'i shtosh hapat për në xhamiat e Allahu xhelleshanuhu, që të mundohesh që namazet e tuja t'jenë me xhamat në xhami. Atëhere këto janë ato që i falin mëkatet edhe i ngrejnë gradat tek Allahu xhelle xhelaluhu. Fedhalikumur ribat, fedhalikumur ribat. Kjo është njësoj pra sikur me luftu për hir të Allahut xhelleshanuhu, shpirtin me vonë pra në dispozicion për Allahun xhelle xhelaluhu. Thonë dietarët e Islamit në shpjegimin e këtij hadithi, si ka mundësi që këto tre vepra kanë shpërblim kaq të madh tek Allahu xhelleshanuhu, ndërkohë që nuk janë aq të vështira, sepse të marrësh avdes mund të jetë ftohtë për momentin, morë avdes me kujdes dhe 2 minuta punësh, as 2 minuta punë, pastaj njeriu pra i kthehet prapë temperatura dhe ngrohtësia e trupit, ose të presësh në xhami, madje është kënaqësi se mundet të marrësh, lexosh një Kur'an apo të falësh diçka prej nafileve, ose ti lutesh Allahu xhelleshanu, ose të bësh dhikr pra të përmendësh Zotin, ose të rish me vëllezër të mirë të përkujtosh Allahun xhelleshanu dhe të bësh pra diçka. Se çfarë mund bëhet në xhami përveç se veprave të mira dhe përveç se përmendjes Allahu xhelleshanu? Ose të shkosh për në xhamia, je i nderuar, sepse e di që je duke shku për tek shtëpia e Allahut edhe do bësh mysafir tek shtëpia e Allahut xhelle xhelalu, e Zoti din të nderoj më mirë se çdo tjetër. E di që je duke shku me një vend që do ngrehesh nga ana morale dhe nga ana shpirtërore. Dhe nuk je duke shku me një vend që do lesh edhe lekët, do lesh edhe moralin, do lesh edhe gjërat e tjera, siç mund ket pra vende të tilla plot. Pra je në një vend të hajrit. Je duke bëu punën e hajrit dhe nuk do nei lodhi vetëm se mirë ka në këtë dynjë, thon dietarët e Islamit, sepse të treja këto vepra ja vlerësojnë kohën njeriu me vepra të mira, pra me gjëra të mira, dhe pengojnë nga veprimet e këqija. Njeriu kur është kot, njeriu kur është bosh, njeriu kur s'ka punë, domethënë qofse nuk e mbush kohën e tij me vepra të mira, atëherë ka shumë mundësi dhe ka hapësirë që ta cysi shejtani e ta çojë për vepra të këqija. Desha ta mbyll hutbën time me një hadith të Abu Musa al-Ash'ariut tek Imam Buhariu dhe Muslimi. Ku profeti alayhi salatu wassalam thot gjithë se cili për jush, kushdo që i thot vetës besimtarë dhe musliman, ai që beson Allahun, që beson profetin alayhi salatu wassalam dhe i don me shpirt, ai që beson ditën e gjykimit, ai që beson Kur'anin, ai që beson këtë fe të madhe, e ka për detyrë që t'i japi lëmosh çdo ditë që i jep Allahu xhaleshanu jetën. Çdo ditë që i jep jetën, pra që ja mundson që të zgjohet, elhamdulillah, alladhi ahjana, falenderimi i takon Allahu xhelleshanu që neve na mundsoi të zgjohemi përsëri nga vdekja e vogël që është gjumi, pra siç konsiderohet vdekja e vogël, dhe tek Allahu xhelleshanu do të jetë thimi ose do të jetë ringjallje e madhe. Kjo është duaja që bëhet kur njeriu zgjohet nga gjumi. Menjëherë mbas i hap syt, e shef që ka falë Allahu xhelleshanu mirësinë e madhe, ku do e përdorosh ditën tatë? Çfarë programi dhe çfarë agjende keni për ditën tatë? A je kot gjithë ditën apo ke bën
që ta mbushësh pra ditën tatë me një vepër të mirë. Apo Zotin arrujt, siç është dikush që sa hapsyt, pa përmend Zotin fare dhe pa po asnjë mirësi dhe falënderim ndaj Allahut xhaleshanu dhe mirënjohje, direkt i hapsyt edhe ka mendjen se kujt do t'i bëjë ndaj hile apo ndaj mashtrimit, edhe kudo bëjë ndaj një prapësi pra dhe fillon po skemën për ditën e tij. Zotin arrujt. Besimtari nuk është kështu edhe nuk është i tillë. Siç të qinj programojnë për të keqen, besimtari sa hapsyt programon për të mirën. Nëse kemi detyrë neve dhe obligim që të tërheqim pra me vetvete tona rrezikun halal, edhe t'i çojmë fëmijëve tona dhe t'i çojmë familjeve tona bukën e halalit pra. Ashtu e kemi pra për detyrë që një pjesë të ditës tonë pra ajsa kemi mundësi edhe hapësirë pra, edhe njeriu e gjen mundësinë sepse mundësia është shumë e kollaj. Bëjmë një vepër të mirë. Të bëhet pra dikuj të dobishëm, të bëhet diçka pra njëri që të lejë një gjurëm të mirë për Allahun xhelal xhelalu. Atëherë e ka detyrë që t'japi në moshë. Sa të hapër sytë çdo ditë të ketë detyrë. I thonë o i dërguar e Allahut, nëse nuk ka mundësi që t'japi në moshë pra që të ndihmoj nga ana ekonomike, atëherë le të punoj të profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe derisa ti mjaftoj ushqimi për vetveten e tij, pastaj të ketë mundësi që t'japi edhe një në moshë. Sado e vogël qoftë ajo. Të edukojmë vetvete tona që të bëjmë mirë. I thotë do i dërguar e Allahut, i thotë dikush, po mundet punon, nuk ja del dot, mundohet me gjithë shpirt, po nuk i del as për veten e vet si mund t'i japi tjerëve. Atëherë thotë, le të ndihmojmë me mund fizik pra, nga ana fizike, le të japi një dorë dikujt që ka nevojë. E nëse nuk ka mundësi, siç e pyet dikush pra, atëherë le të thotë fjalën e mirë. Le të urdhërohet për mirë, le të ndaloj nga keqja, le të orientojë njerëzit për diçka të hajrit. Le të thotë i fjalë pra që të udhëzoj njerëzit për tek Allahu xhaleshanu. Le të udhëzoj njerëzit për tek feja Allahu xhaleshanu. Njerëz me cilët neve rrim çdo ditë dhe kalojmë orët dhe kalojmë ditën tona. E i herë nuk i kemi ftu, edhe me i thonë për shembull diçka për Allahun që neve i detyrohemi edhe ato i detyrohen shumë, ose me i thonë diçka pra me falë i xhuma, ose me bojë seçte për Allahun xhaleshanu. E në qofë se nuk ka mundësi edhe këtë me bo, thotë profeti alejhi salatu selam, të paktën thotë, e fundit fare, jashtë kësaj nuk duhet dalë muslimanit, të paktën nuk duhet që me bo keq pra, mos me shpërdan keqen. Nëse nuk shpërdan do të mirën, atëherë mos shpërdan keqen o vlajim edhe motrajime. E lusë Allah unë gjellë shanu që neve në bëj pjesë të mirësisë edhe veprave të mira. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshirotihemi madhi falës. O Zoti ynë, ty të lutemi na nxjerrësh prej kësaj xhamie me mëkatet të falura, me dua dhe me lutje të pranuar. O Zot, shëroj ata të cilët janë smur prej nesh. O Zot, shëroj të smurët prej nesh. O Zot, shëroj të smurët prej nesh. Shëroj ata të cilët kanë smundje të trupit, gjithashtu edhe smundje të zemrës. O Zot, ne i pastro zemrat, shpirtrat dhe mendjet tona dhe i këthjelo me dritën e shpalljes tënde, me dritën e fejës tënde. O Zotë ynë, ty të lutëm, fali prindit tanë, na fali ne, fali dhe gjithë besimtarët, edhe besimtarët, amin, inna Allah dhe jenë muru bila haki vali ihsan, wa i ta i dhil kurba, wa jenë hani i fahshai, wa jenë munkeri, wa jenë bagi, ja idhukum la allekum të tekerun, wa antim is salam. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.